Është një çështje që shqetëson më shumë politikën amerikane për shkak të cenimit të integritetit të FBI-t nga veprimet e pretenduara të zyrtarit në fjalë. Është një çështje që vjen si një komandare për opozitën për të ngritur një temë politike, por që nuk implikon fare qeverinë shqiptare. Në këtë rast dhe është një debat i stisur politik. E kuptoj shumë mirë që opozita në një situatë jo të mirë dhe kjo dihet që opozita ka kohë që është situatë vështirë me përçarje dhe me një situatë të zymt politike për kundra saj që këshim premtuar drejtusit e saj që sidomos me rikthimin e Berishës apo dhe rifutjen e Metës në loj pretendoni një valë ndryshimi politik, gjë që nuk po materializohet dhe jam i bindur që në zjedhë vendore ajo pyetje që u tha do të gjej përgjigje që Partia Socialiste do fitoj shumë nga bashkitë që aktualisht ka, po shërben si një lloj komardare ose një lloj shkëndije galvanizuese për ta, për të bashkuar edhe për të krijuar një rezistencë në parlament, duke bërë një zhurmë aty dhe duke krijuar idenë e mungesës rendit apo mungesës vazhdimësisë dhe qëndrueshmërisë majorancës në parlament. Po unë mendoj që kjo është një çështje që shumë shpejt do të shuhet për sa i përket politikës shqiptare. Vërtet problemet janë në Amerikë, po thash, për ato arsye që nuk janë në Shqipëri, se aty as akuzohet qeveria shqiptare, as ka ndonjë akuzë direkte për kryeministin, as veprimet e paligjshme të pretenduara në Amerikë të mund të ketë lidhje me influenca nga Shqipëria. Kështu që unë këtë do ta thoja thjesht mbulim i një halli që ka opozita, si dhe sfumimi atyre ngjarjeve që dolën, siç ishte edhe 21 janari me videon e re që u bë publike dhe që ka një lloj riaktivizimi nga ana autoriteteve gjyqësore për të shkuar deri në fund asaj çështje. Unë kështu dua ta lexoj politikisht, e di që mund të paraqitohem për këtë, por jam i gatshëm ta argumentoj në të gjitha drejtimet, qoftë me ato që kanë dalë media, qoftë edhe me ato që thuan, që kjo është e vërteta dhe si s'ka asgjë të tjetër. Pra si është një thash shkëndij që mundohet të ringjall shpresat dhe të galvanizoj pak politikisht opozitën, siç përgjithsisht përdoren ngjarjet në Shqipëri për tu kapitalizuar politikisht, por që nuk besoj se do të prodhoj ndonjë impakt të madh politik, pasi qytetarët janë shumë të qartë, nuk mund të mbytesh me lajme ndërkombëtare, sepse qytetarët shqiptarë kanë probleme lokale, e dinë kush janë aktorët lokal, e kuptojnë fare mirë se të gjithë dinë të lexojnë sot dhe anglisht, edhe dinë të kuptojnë dhe shqip me ato që thuhet, se kush është problemi i vërtet real dhe se sa rëndësi ka për jetën e tyre kjo që po stiset në publik si ngjarje. Është qartë, ajo është në fakt një çështje që dhe po vazhdon hetimin e vet atje. Megjithatë nuk është gjykuar që një sqarim nga një ndryrje mund ta bëjë. Patjetër. Se këtu s'është puna te opozita. Këtu është problemi që këtë po e ngrë New York Times dhe CNN. Domethënë nuk është çështje që do New York Times me CNN nuk e dinë prinsin janar dhe gërdecin. Po dinë që në Shtetet e Bashkuara një zyrtar i lartë, siç thoshte CNN-i dje, një zyrtar i lartë është nuk akuzohet më shumë për spionazh sesa për korrupsion. Dhe ky korrupsion do të është nxitur nga qeveria shqiptare. Ai akuzohet për marrëdhënie sekrete me kryeministrin e Shqipërisë. Dhe këto janë gjëra që nuk i ka thënë opozita. Ju shfrytëzoni faktin që keni përballë një opozitë me figura të cilat kanë përgjegjësi për të shkuarën, sepse nuk kanë ikur. Dhe e mbuloni juve këtë ngjarje me mëkatet të opozitës. Problemi është ju se keni në raport me opozitën, ne keni me përgjegjësinë nga ndaj publikut këtë gjë. Pra ne jemi një vend sot që po përmendemi në Amerikë, qeveria jonë po përmendet në Amerikë, kryeministri ynë po përmendet në Amerikë si një qeveri dhe kryeministër që kanë nxitur një veprimtari të paligjshme të një zyrtari amerikan deri në korrupsion. Dhe kjo duhet të shoqërohet menjëherë me një reflektim që duhet arrit deri në dorëheqje. Si mund të kaloj kjo, se është Berisha këtu dhe nuk e kjo? Nuk tregoj masi të mbarosh. Po, mbaro. E parë njërë që t'jemi, pra ndaj thash, t'jemi të sakt me faktet. Ne nuk kemi pse të referohemi artikujve se çfarë thot X apo Y media ndërkombëtare, por ne i referohemi dokumente zyrtare që është akt akuza, e ngritur ndaj zyrtarit në fjalë, po përfshirë dhe komenti që bazohet në këtë akt akuzë nga media ndërkombëtare.